kanë preferenca si duke vota ushti dhe gjithë shqiptarët. Po, më falë. Këtu në këtë vëndë qasë për ndodhë, që i bëngaj që për shtypje? Po, më bëngë për shtypje se vjetë për jam vërë akoma. Qa moshe keni të dy, këtë për kërë zëtë? Më falë një? Njëse të. Më përni mirë të ikin nga Shqipëria, dhe gjoni mua. Të ikim, po ku të ikim? A di ku shja mund që përë thëmë? Ilir Suli, mjeshtri i madh i punës nga presidenti, ishë nën kampion i botës në shtangë. Mos i lasë sportin, më lanë pa punë. Nuk i duan njerëzit që punojnë këta. Këtë duan vetëm, shpeja themë në mirë. Ma thua që duan? Ikni nga këj vënd, kjo ka ngellur vetë.